Për herë të parë që prej 2009 Agrare Ambientaliste do të kenë një deputet në parlament, madje dhe një kryetar të ri. Agron Duka që nga kjo e premte largohet nga Partia Republikane në logun e së cilës u zgjodh deputet në 2013-ën për të bërë kryetari i PAA-së. Ai do të zëvendësoj liderin historik Lufter Xhuveli. Unë me bindje të plot dhe me qetësi të plot në ndërgjegjen time e propozoj zotin Agron Duka për kryetar të Partisë Agrare Ambientaliste me bindjen se Partia Agrare Ambientaliste në ndrejtimin e zotit Duka do të njohë shkallë të reja të ngritjes në politikën shqiptare. Zërin ta kemi akoma më të fortë. Të thonë ju po fundit deputet parlament ishe, kështu që mundësin për të folë për bujësim, lektorim, peshkimin, dhe problemet që ka ardhë me disi, mund t'i thoja atje, po nuk besoj që zërin një individi mund t'i jetë bazë me zërin një partijë. Duka do të vazhdoj të jetë një deputeti opozitës, ndërsa sjaroj se largimi nga PR kishte gjetur mirë kuptimin e Fatmir Mediut. Ndërkohë vetë Xhuveli e komentoi kështu zëvendësimin e tij nga Agron Duka. Me sa duket, zanat e pas parathënë këtë që Agroni të zëvendësoj mua përveç në Ministrinë e Bujqësisë, edhe si kryetar partie.